Si e njeh Mateon? Nuk e them dot. Se me vërtet kështu jemi njoft për herë të parë te klipi im apo? Po. Ka të ka pyet, ka zhgërryt një çik njeri. Nga e njeh Mateon. Ah, po. Jo dhe aq. Se kështu për të më zhgërryt Po, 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 ashtu s'bëhet llaf. Po për ty jo, s'është. Se vaj, tu që s'menojnë, se janë rob me paranoja këtu. Po nga që të kanë parë shumë të fokusum tek ajo gjëja jote dhe... Fokusin kryesor unë e kam tek Big Brother im. Nuk është se i ka shqetësu për shumë prezenca ime këtu që tash unë e njoh. Dhe thash vaj ça menojnë këto orë se... Juela, rregull. Ne dhe jo që jemi taku, jemi taku, po prej videoklipit tatë. Si e morën në shpi, kur i the që do vjen? Shumë keq. Ha? Nuk donin. Kishin frikë, Papi ishte kështu. Jo, pse? Është e sikletshme. Po, është e sikletshme se unë totalisht ndryshe jam në jetën time të përditshme. Po, pse do të jesh ndryshe? Si energji, po them. Po mirë, këtu normal se shfaq dot energjinë që ke, se varet nga njerëzit që të rrethojnë. Po, pra. Gjëja kryesore. Kur rrethohesh nga njerëz që s'ta do asnjëri të mirën, çfarë energji do përcjellësh ti? Skemaxhi, të gjithë. Tash ti duhet ta kesh pa edhe duhet ta kesh analizën në kokën tate. Edhe frika atyre ishte mos bëhesha dhe unë edhe dilja nga vetja si këta, apo do rrija urtë e urtë, kot pa lidhje, e kupton? E, në çaj doli më shumë pa? Se di pra tashi se që unë jam marrë shumë. Për momentin i ka dalë ajo urtë e urtë. Kë ke antipati këtu mrena? Që ke pa na jashtë? E ke antipati? Antipati nga jashtë? Se, i karakter dhe kesh antipati ti kur e ke pa na jashtë? Po, kam pas Lornën. Edhe... Inën dhe Kejsin. A i ke akoma antipati duke pa nga mrena? Lornën po. Ina, I don't know, është, jo se kam ndonjë antipati kështu më këty më. Ina tash për momentin është në gjumë, është në në efektin e Kejsit, është në gjumë. Atë ja thash, ja thash kur po rrinim çfarë aty. Ina është në gjumë. Për atë po flisja. Po po, Ina është në gjumë, në gjumë letargjik. Thash. Të ka dhënë Kejsin narkozë. Mendoj se më mirë thash pa këtë. S'bëhet llaf që është më mirë pa Kejsin, po ja s'e kupton. Jo, tha, unë mendoj se jam më mirë me këtë. Po. Së tush. Ajo thot Kejsi është Big Brother im. Ajo vendi vendi vërtetoi të gjithëve bi fjale që unë s'kam hy për këtë. Ajo vazhdon i mush mendjen njerëzve që unë për këtë kam hy. Po, po, po. E zhyt veten në baltë. Kejsi pastaj shife shkruajt.